jo me t'lutna, t'lutna be, o, t'lutna. Jo, jo, edhe jo, nuk bëndin, duesh me kuptu. Herën e kalume e që këtu kitë e rtesha, masa ne ki hije lot, ku mba, aaj, me e thetë mbarik mi kishti, nuk bënd. E di, be, di, po, duesh me mnimu, be, dy qysh, se ku me t'keq, oj, lume. E qysh, bre, din me t'nimu, ty qysh me t'nimu, kur ku po shkon pe bën kaos. Që kaos, taj, ka t'far kaosi, gjema një vend veç ta shti kryt, na i dhëm dhe 80 euro. Ajde që 100 bëne. Ha? Në fakt, e një njënë në qëllëshon doma, për mëne është një këjqik e emja, ka thonë qëllëshon një dhomë me qëra. Që, apeshe, apeshe, u qëtë? Po qësh apeshe, nuk u dzaj me të qua atje kushe di që ka i bënë grus? Jo, u be, për të bëj kur gjë, nuk e që kur gjë, s'ka me prejk, as kur gjë s'ka mi bo vakia, asaj, nuk e që kur gjë. Jo grus, në shta po banesës. E që mare, du di, kur gjë, nuk e që kur gjë s'ka me bo vakia, veç të ashti kry, tu në ku do ko flej. Ape provën. Veç provoj. Okej. Po provoj, pëthiri. Ama nuk premtoj kur gjë. Okej, veç, u mas harro, dhe i me 100 euro, ma shumë jo. Halo, Iqbala, e ti? Qa po thot? Lumja në telefon. Lumja më i këshikja, Penalt? Që, që, mirë, jo s'ki paj. Qa bune, a je mirë, apo lodhësh? Pa që është është si krejtë, që është me hale me dirte, punë. Po, dhe, po, që është, s'ki faj. Iqbala, a di që të thira? Do është të bremit veta, a je të elshu halohat dhomën me qira? Po, pedia, din që më pa të thonë. Po? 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 75 euro? Jo, fantazi, qmimi te për korekt, koka. Shumë. Po, se këm... Jo, po dhe, a jo, zbën kur qysh, jo dhe, po dhe, jo, qashtë, po dhe, njaj njeri po, jo, po t'kuptoj, po dhe, po dhe, po dhe me nejt shlire, adin qysh dhe, jo, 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 kur gjët, jo, ta man puna, po t'kuptoj. Ani, ani, e po mirë, ani, ani, Iqbale, hajde, hajde, do ku muj për kafe në i herë? Hajde, hajde, tong, qashtë, tong, tong. Harroj e s'ka kur gjë. Qa vo, qa tha? Nuk mundet. Qysh nuk mundet, 75 euro fantazike? Nuk mundet, nuk bën, veç s'pëllflejke mashkuj, veç për femna, studente, eksis, qa di. Eu, këshike, eu. A peshe me lume, qfar bakstuz jam, a peshe? Jo, preten, mamu, si thuj ashtu vetës e s'ban, kap, këshur na i shpallje, gjendi, qka, hajtë, bën zhjidhje. Po 75 euro lirë, beke? Te për diqka, veç edhe kish bo? Veç me ma falë, mo, abedin, veç kështu me... Na jem tre vlasni, letnoj me një shpi, e po ta mryshe jem, po zemën një rëkem. Yeah.
shtet o shtet, shtet o shtet. Po kjo s'ka pos shonsë me ndodh, hesht va komunist a vgjevri. Nuk ka pos shonsë. Në t'ku, edhe zoti, në t'u ka konë, në kom herske. Qa ka ndodhë, qa u bo? Po këtë kjo që po ndodhë, Gjevria, përshe, korupcion, hajni. A di bre, natë kubre, ku shakon polici? Milici, si të ishmi na. Po na ishmi në rrugë, milici ka leke ka na. Na vese na ishmi frimin që shto, bëshmi fazin që shto, zguzesh me mor frimin, u doke skuto dhici jena. Ma ve, Gjevrije. Allaj, po, Bajram edhe mu më kujtohet. E kom pas një kom një ofë një farë polici u konë. Ku për i shtirë s'ki mujtë me bo hajgare me ta? Qëpon hajgare? Hajgare me bo me polesa? Po dhe? Pa i vish me thonë mirë dita, halo pa i qirgoje, na i vish duke me thonë farë shoku polesë, unë jëmë fajtorë bënë sa dush me muhe. Trake, bre, trake s'kush gjonja, trake, bume, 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 mëtke, pa, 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 i boko gjonja. Tash, a përshesh par vokti ka orë. Ja, tash. Tash, kush si vetë policin? A së s'kishin drejt as me të rej? Hyqin, zguzo me të prej, kaj. Bën qka dusht, e së të rej. Aprish, aprish, aprish shtetet. Qore, që qa shkon? Ja vjedhin veturën e mandej hajni e thirë pronorin e veturës edhe ja afrën e njëherë me blekirën e vetë. Uuu, qësh me blekirën e vetë? Merë me menë Gjevrit, kështë ndodhë në atë kohë, për shamol, me thirë në kohë të mverit, me thirë dikur në telefon, e me thonë, ta kena vjedhë veturë, ne, se ata s'kam posë vetura, ta kena vjedhë biciklën, edhe në qëse do me orë me morë, hajde paguje biciklën, ose mu më thirë. Bajram, Allah e te, po, Bajram jam, ta kena vjedhë veturën, hajde me blejë veturën tane. Jo, po, edhe një kojshie, kom posë e batë mbjedhë një kertë bartë njerë, Bajram. Edhe kanë tirë qështu, qështu po të vute, 1.000 euro i kanë thonë bere, nda që me të kalzu ku e ki i kirën. 1.000 euro? Po, po, 1.000 euro. Edhe plus, plus, kjo e ka pos parkum diko në qender, kër e kanë tirë, ja u ka thonë paret, e kanë tirë, po? I kanë thonë një, ta shkën shpe. Kër u shkën shpe, për ap e kanë tirë, kanë thonë një, shko me re kirën të qeveria e kitë parkum. Kër u shku që aty kirë i bartë. Të qeveria? A di shkë është abo këty, ne? Ha. Me procedur shpejt, Gjevri. Erdhën edhe këta. Erdhën edhe na punturët e unët. Erdhën banditat e unët, e mësë të shikon të unët, si shikon orë dheqë. Qëka ka bunë tashë se? Kjebë së glome, ka me mutë që më lotë dyherë, dje sot. Dyherë i loa? Jo, dyherë blenë, tëri hera, edhe kryt e ke loë, që shpët vizlam, që edhe plës shamponi këqit. Flasmi, flasmi na për këtë punë. Sot, diçka tjetër. Kjore, ju mi kini bërsh 486 euro 17 cent. Sa? 486 euro 17 cent. Bajram, na së to 17 cent u vlasi kam. E prej kushit i kena bërsh na 486 euro 17 cent? Qa po mëndon që jetë është fola, rryma, uj, telefoni. Gjevria. Gjevria. O, që ju boft mirë. Punën e kryva, unë shkova, mas edhe jeni bo bashk, ta shanes në jone, kështu ju në ashtu së një baj, ditën e mire pofshit. Gjevri, si në bo bashk heq, se edhe në përshkaj, vish do është ta mi o thonë juve, paret nesër mi beni, ose raos për shpije, s'moj mi moj një shpinë më tonë jetën, a u morën vesh? Ljove, raos. Lënë të një pjënë? Parfumia. Me këqyrë drejt veç, nuk e ka keq Bajrami njëri. Po më dogët s'pas këm qare pa jadhon qëtë pare. Ku mi gjithë 500 euro o vlon? Pa laj, s'di ku mi gjithë du t'mi pjellë na i kasë, ti e din shush Bajrami, na trajnon, na bëjmë presion psikologjik. Që gja përshru një s'to? Këta... Hojnat, hojnat e kjera. Po? Do me thonë qëra. Pja po vjedhin kjera, pja u thirin për nartë dhe pja u lipin pare. Pja japin pare, pja u këthin kjerat. Qka ku të bëj kësa me njeve tash? S'po di. Qërë, kur të menon? Ja, qërë. Nësë nanën tjetër. Së më thuj që i ka menon me...
Qërë? Bajrami e ka kjerë. Ha? Ne i kena qelsat. Shumë lateralizushme. Po thumja... Qërë, veçandrojnë a parkingon. Edhe a lypim porët. Që ku na i gave mërë të kështo? Ku na i gave kështo? Po ti ku ke ma mutë se Bajrami mërë? Mutë i keq. Qërë, si lypim shumë. Ja lypim veç 486-17. Ja lypim 500 euro fixe, me ja lyp 486, vreje mashiqare që për qatë pune kina. 500 fixe ja lypim. A të shajt si Alena Satina, e ka atë parfundin e zid vetën. E mo? Na centin se kena. E. E disha që del diçka prej tyre. E kini gjentonin, hajta shpije supën. Pije supën. Që na të thejve. Lumja këqike, lumja prej nalë. Këqike që avon... Den? Den që e të bo mëre kështo? Që e vesh kështo? Kështo jo normal? Qa po bërtet, be, qa po bërtet? A po do këtë punën me ma prigja? Që e të bo këtu? Edhe pisot nuk jam dini, po dina më start mërzi. Edhe qa po dojë zëjtina? Shkon shqitore po është blej, hajtë, mosëm lëdhë këtu. Kupe din ti që po du zëjtin? Qysh kupe di se filxani ndore ki? Hajt tash mos më dhuk. Din! Din, prit! Haj, nana jem. Haj, kuku nana jem. Qemili jo thash. Ja që punoni diçka, bini pare në shpe, ja, bone bodhen për këtuit. Që 50 vjetë u i moj, si në shpin, që 50 vjetë. 50 vjetë. Ka dal, po, besimi a i ka 30 e diçka, qysh 50 vjetë. Po mirë dhe, besimi 30 e diçka, blini 20 e diçka, apo bojnë 50 e diçka, po? Ha, po, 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 që pensionin që i kitë malë se ti as funit s'kishe mujtë mi dalë heç, po, shuj. Gjemel, ti të njetën të punu me bodalë, po ndo këtë ke fillu pak me lujtë edhe te, qysh pensionin e malë? Pensioni e më zhotë së kur menstruacionet e femnav. Po të kuptaj. Qysh së më kuptanë? Po, po thu pensioni zotë sa menstruacionet e femnave, o s'po të kuptoj, la. Po, po dhe, unë e marë pensionin, zotë 5-6 ditë, su kur menstruacionet e femnave, edhe masane edhe mu shlirë më në shmu në kopë. Po, po. A o kjeri, kjeri e që ky? Që fa kjeri jam, s'po shansë po, kjeri jam? Që kështë, që kështë? Po, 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 po. Po, dhe kjeri jam e pas ka marë blini. Je ka njësë më marë kjerën edhe pa në veç, Gjemel. Edhe pe vrej kove të fundit edhe benzina, po më hargjitit shpejt. Ka vend tjetër ku me parku veç atje, që i vlo vend kësa i të satë dush. Po dhe po, Gjemel, o, nuk e diti me qëfar hajvon është po jetë të janë. Kështë ku a shku me parku atje, vend ideal me vjedh hajnat. Vetë në qeverin kjo që është marë rëzik, ku shkoj për marë kjerën. A, që kjo qeveri. Bajram, bajram. Filikuz. A, parkove? Po, që ato për masë në rrugicë. Mirë. Vesë ta dini që me zjamin e të lujtë të dytë. A, te pre, mirë është, hej. Mirë është, super. Super është. Super është. Perfekt. Mirë është, mirë është. Pjesën më të letë e kemi kry.
Qysh e kena kry? Ti së të nëjtë pi kafe, unë ja vjeta kirin bajramit. Morë du të me torë për me, morë du të me torë në qëfar rëzikë e të mështi. Hajde bre, qëtësau, kadale, qëtësau, a shkaj gjithë shka mirë. A është gjithë shka në regullë. Po. E, po, tash do me thonë krejt që na ka metë, është ti me e thirë në telefon, okej? Okay? Jone, nuk e thirë. Si që atër me të parën ma një manje zonin, ndas të rëtë nësë thirë. Po, e mus ma një zonin, a? Thirë në telefon se edhe si ti si unë njëjtjen, a thirë? O, nuk e thirë, haro. Din. Qka? Din, nga. Jo, mos më shti lugën, bëllë këmi lugën, mos më shti se zdi atë qka foli. Oh, të kalë dzoj unë qka me foli. Krejt, ti vish për sërët e qka thëmun. Nga mre ti mu, i di këtu sanune, hiq më stanin. Hajde. Kush pe pengon veteranin e luftës në këtë kohë? Qysh? Ma këti vjetë kjerë të ema? Qysh, ta shmjëllon pare, ma këtë kjerë në? 500 euro! Po qysh mërë burë, pa dhe mërë si s'kam pare, unë jam invalid i luftës, mërë. Po adi shka kena bona për këtë venju mu që më mërë kjerën. A moni ju këtë këtëme? Mare mi ju vi për qoshe komtore, për dishka tjetër ja voli krejt, po kështu nuk ban mare burë. Po këdhe dhe mare kjerët. Nesër, deri nesër, maksimumi deri nesër 500 euro tu bidu, në zarf. Po, na nesër të rasim më nxez. Hajtash. Ma e hongër. Po e hongër edhe kajke, bile. Kajke? Po. Po, bashkë më dhem ka mëre. Qështë kajke me po? He nënën e banditav, mund këti zjeta. Boft më nëzë vlu këra më angrë, kërë që për ju kalëzëj. Që, anje kush po folë, kush po folë, po ideja jo të ke. Që po më dridhësht ashtë këto. Gjev, a mi ke po për librat, e ti ka e mjekësi se a i ziu i madhe që është. Jo, lasë ti kumë po atë i gjithë ka pilen ata librans. Si mi pasu shu tokave, Gjev, kërkasu në pijgjej. Pret pa koncentroni, erdi Oli Mirë ka dalë, atë kujtojt ku i kilon, kur i ke pasë në dorë, herën e fundit që atët kujtojt. Vish pak, e di që kom su që to... Në dorë ta ne, kur i ke pasë, kur? Vish pa, këm su, këm dojt, në Renault. Në Renault i këm lo, në Renault. Qa ke lon në Renault, Blin? Aj, qa, jo me qfa Renault e, ydh, thashe Renja, me mni mu, Renja me mni mu, Gjeva mi gjith libra se m'kan hup, kërkasu m'bi gjith. Jo, la Renault, the? Gjev. Jo, pe qfa Renault e? Nuk tha Renault, Renja tha. Po, dhe, qa këm lidi me Renault, ne? Blin, vlovi jam një lajmi keq, shqyqyr që si kelon në Renault. Renault në bajromet ja kanë vjedh. Qa? Qysh bajram? Renault në kanë vjedh, a? Qashtu dhe, ma kanë vjedh. Qysh? Qa, për në mes është ta? Sështë ma heqë të me thonë. Kur mërë ka ndodhë kjo? Kur ka ndodhë? Ha? Sa të thërën hajnët? Dhe thënë ta këna vjedhë Renault. Oh. Ka të pas... Ka të
katastrofa. E qka... Të kalzaj sërnodë, këtë shtatë mo, kështos. Jo, jo, e qka të thëshën, qka lëpshën, a qka... Pa më thanë, ja qëti 500 euro, ja kërën se merë mo, dhe më nësë dhëtë mjafshu në 500 euro. Qka po thu, bre, bre, qka po thu me bo? Katastrofë, marë. Ku mi marë mërë të 500 euro, a ki pare? Pash... Së po ti, bre, blenë, qka po ta mërmenja, qka po thu me bo, bre? A mi avdhona, jo, a. Loj, s'ki qa ban. Ja dush zësysh me oja paret. Po dhe, po se kjeri mire, po. Po mirë. Po are noja. A, 500 euro a ki? Po ku mi marë 500 euro, blenë, nuk kam pare. Me pas pare, pse jo, edhe një mija vjep. Po dhe. Pa, di shka. Do me lajmru policin. Apo do blen ma mirë është? Jo, ma pëse më thirë policin, ka dalë. Pre, vishë të menu në anaj zhidhe, vishë lam, vishë... Janë në anaj. Pëse mërë me menu zhidhe, thërë mërë policin. Bëllo i blen... Pëse më thirë policin, që apo në zhenë, ola. Mi kalëzu, mërë. Hajë vishë kalëzëm, kur ka bon e shanë mirë policia. Na i farhojnë, e ka në zonë, korreq. Jo, bëllo i blen... Da herë e ka në zonë është ta. Jo, bëllo i blen, këto mirë e ki, për me policin. Po du më s'me thirë policina? Jo, më qëfartë, më zdhvynë, ishë më sa... Dëmonë, shumë krynë ata, po në kur gja, ha? Jo, më hësh. Po blenë, ata ishin kona matera që më kanë thirë. Mërëmen, kur më kanë thirë ata, më kanë thirë për telefonit fix. Po? E ata budollët nuk e kanë di që del numri telefonit, edhe në vishja policis numri në telefonit, edhe ata ju që i zojnë. Po kanë një rej lëmë, kanë mi bodhë, kanë më këtë kjera. A ma të shumë? Do të mi thirë. Pse ma morë telefonin, bebrinë, qka u ba? Lepret, ka dalë, mos të thirë kërkan. E pse mos mi thirë? E njën e një farë tipe, qëra. E njën e një farë tipe që e njën e një farë tipe, po? E qaj tipi e njën e një farë tipe, edhe gjësysh ta këthen në Renault, për në me. Fulli onë me ta, ta këthen... Po be ta këthen, mos tanin. Oh, qka patë mërë këtë djallë? Po, ku zho kështë, si djallë është i zëtë, kë edhe nështë ta ma këthejnë rënuën. Nështë. Zënja i pallë që shene, hajni mirë. Mirë. Kapi telefonin, nja kapa për i dorës e këtë të thirë policinë. Jo, besë se kështë thirë policinë. O, po t'ka zetë, mos që kësha marë që telefon policinë këtë të thirë. E cicinë në nënës. Këshyre, krejt lutën e thëri ko. Do më thonë pare të spijat. Mërë, këtë të thirë policinë, a e kaninë. E që atër është bi komplet puna. Për stopojmë aksionin. Po po aksioni vetë, s'ki qa stopën të hesë. Ngom. Ngom. Merë kjerën. Parkoj jam rapa o burrit. Edhe thuj që unë ja kom gjithë. Si ba? Unë ngom ti mu. Besom se aje din që unë një si cilin hajnë këtë qytet. I thom që ja kom gjithë për mes do njerëzve. Ngom ti mu, edhe kom e na u falim dhe rubile. Unë bregu. Po këtë s'ko zhjë dhe tjetër. Hej. Shkova në studionë, kalzom që shpo krymë fuma ndi, okej? Okay? Hajt! Falin zonj, din? Qka je bërë kështu din? E, ne masken balla na i sana? Qfar masken balli, be, lese i stërje gatosh. Nel qa? E, ti e femna ma keqe që e kumpo në herë prej kejt me shkuj, ha? Që qërti që je i bukur? Dhe keshë dhe... Besim u bomot.
U bu mod më rëngëm? Qa u bu? E ka vjedhë Renon? Pa i Renon adhe na be vjedhëm, nuk ka na i punë e madhe, dje vjedhëm. U ju ju, qëta shojna për një me e ka vjedhë, sështë ku e parkova atje. Alo? Rock Sound Studio, po? I bjen 500 euro ose... Po? Keri Renault ose qëkom për Mitrovice në Veriot. Copa, copa, për pjesë kena me shit. Qo po? Hej. Hojnë atërën. Këta hojnë atë për një me, që e kanë vjetë Renault. Thanë 500 euro në rani në uarë mi gjithë se për ndryshë shkon kjerë i Mitrovicë për pjesë. Kusë ta shumë bu motë për një me arë. E nënën e amatera ata muhe. Zef, për besë. Mos me paskon në zartë madhë kur njës t'i kësha dy paret, po zori është shumë i madhë vlarë janë. Shumë... Kryt është në pytje. Besom që kryt bërë është në pytje. 500 euro. 500 euro? 500 euro dhe? Ti kthej për do ditë, ti kthej. Ti kthej për... Ti din bërë që kur s'ku mi t'bëgjë, Hazef? Me bo, me morë vesh, kjo jemja. Më shtuk. O, qëka je ka frullo, Zef, kërkush s'ko me morë vesh posë mi, edhe ti e kërkush s'le din këtë punë. Ti kthej për, ti kthej për 3 dit. 4. Për 5 dit ti kthej, për 5 dit ti kthej. Qe 500 euro? Shtini me, shtini gjep, gjep, shtini gjep. Hej, hej, farinderit, shumë, shumë farinderit, kur njët, bërës komentaru. Hej, luan njët, të dua shumë. Luan. Pull, pull. O, atë e qëkjo Suleiman Vukshëmës. Qëkjo, qëkjo, qëkjo që e të mbajmë për shtinën pastër. Qëkjo është kontinjeri nëmër ne, që të kanë thonë fix nëra 3 milion parët. Qëra, 2.59. A pilen të shkojnë asë më kelbi qëkjo. Që që një dalë mërë këto? Që mërë bytësh me dalë këto me nejtë e kontinjerat? S'keni nevoj, asë ma pagu fakturën e rrymes, asë tujtë ketë Bajrami pagun. A ju kom blazën a jo? Në bytësh lëtë jena. Që blinë librat? Për fakultet. Nuk je ka mësandi. O, mo, bra. E, mund zjetën. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Spogli per shom, dhe spakjetën nën me lungë. Opa! Me knu mo dashun une, yje me valsu. Kjo jetër shumë e shkurto, për me që me hale. Ma mirë me knu me zdo, jam e këtyna e vale. Ka mëti, gjyti, na i krypi. O një kika, gjithka, unë bajtas.
dashnia është i lartë.